Te ecësh në rrugët e Durrësit si këmbësor nuk është e lehtë. Të kalosh nga një anë rrugë në tjetrën është një sfidë. Kjo për faktin se trotuaret në anë të rrugëve në shumë zona mungojnë, por dhe në ato rrugë ku ka trotuare, ato zihen nga parkimet. Pamjet e marra mes ditën e së martës në një nga rrugët e Durrësit tregojnë pikërisht këtë. Qytetarë që vihen në vështirësi për të ecur. Në mungesë të parkimeve, shumë drejtues mjetesh zgjedhin t'i vendosin automjetet e tyre në rrugë. Shumë biznese që ka lidhje me shërbimin e automjeteve si lavazho, pika servisi, lyerje makinash, i bllokojnë shpesh rrugët dhe për këtë askush nuk merr masa. Ata që penalizohen janë gjithmonë këmbësorët që shpesh bëhen viktima aksidentesh, por dhe shkak aksidentesh në rrugë. Kjo problematikë e vjetër po përfshin dhe rrugët e reja, për të cilat shpenzohet miliona lek investime.